Pse me sha, moj Sofi? Naim qëre, se a din, tash është sa ma shumë me sha, për të ne veç e mush normën. A dhe, po dhe ti po shan? Po normal, bile, po normal që shaj, se du të me mush normën, bile tuta fort që të emisen që nuk po thirr me sha, se ti qysh edhe po çfryhën edhe s'e di. Qysh? U, Sofi, çka është ky bark? Bicikël, po t'ja peshe bark, çka është ky bark? Më ke befasu që tash e posh. Ja, mos befason hiq, prom, hiq ma lart, po, për minatit Blerandit, bile i kam binesh, një Blerand edhe një asi stalea, që kam najtë tjetri? Stavilez. Një stavilez, dy kam. E, shefi, aj, po na kallzon neve, vele, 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 vele. Jo, e pse për inati? A? Pse për inati, Tina? Ja, ti beja, po bëj hajgare për çfarë inati, po heq, se veç atin fure me të bona em, se jo, vallahi mire ka pas fart, po ju kallzoj mire ka pas, s'kam, ja, veç hajgare, po. A s'kia? Po çka është kjo? E pa hajgare, bicikël dhe çka është kjo? A na mashtrove, a? Po, dhe, ja, po bëj, Jo, po thash. A, po bëj hajgare, e gjuva, po bëj hajgare ngam. Thash mos e ke mush barkun. Jo, ja, ona em, Una. mirë ka thonë djali pa kanë marrë për keq. Ha. Me 300 euro unë s'po më i mush internetin në shtëpi telefonin e pe mush barkun. Rrimër e poshtë familjen. Që, Mirë, a ma shumë pi han foret e analistëve, a millin e devollëve? O vallahi, unë pi haj dyja se na gjithë i hajmë dyja, ti kena hongër hënë dën. A ti gjithë e ke hongër, Po a? gjithë i kena hongër hënë dën. A po? U, po sha zoti, po, qysh ka orë mëre kje ko, sa ma shumë e sha, ma në trend. Qot Ismail Kadare, qot Rexhep Qot, sa mytin të shkrua të fol fjalë të meshme, del kallashi me një shpok, I qetë për toke. Kur popull ma interesant që na s'ka. Popull interesant, po, unë, te din që unë kam dëshirë ta lavdoj popullin tim se e meriton. Po, mirë. Populli lavdishëm me të gjitha. Duhet kemi kujdes për fenomenet që ndodhin, moj Sofi. kemi kujdes? Për shembull, dora që jep, gjithmonë nuk kanë mbi dorën që merr. Është e vërtetë edhe dora që merr kur nuk shihet sa je vjedh, a din e ka kështu. Po. Po, a? Është e vërtetë shumë. Qere na jem çfarë po thon? Bile e zonë. Po e nxojnë ham, po çfarë Ku? nxon ti? Në xhep të huj. Në xhep të huj. A di dora që merr e nxojnë në xhep të huj. Po. Po të kallzoj na jem, këtu në Kosovë, krejt senet kanë me ndryshu. Kanë me ndryshu. A po? Se veç 7 vjet, Kosova ka një vogël, që shta që ka që, ke rritet kur ti bën 20 vjet, a ti sa mirë ka më bë këtë. Optimiste, Ke a? kam i pos çika se ka çorrel si ai Adelina për shembull. A po, Po, a? se ka më ndryshu. Mirë Dy, shumë. veç një sens ka me ndryshu në Kosovë kur. Çka s'ka me ndryshu? A di kur të nalet rryma? Po? Gjithë e qelën perdën me këqyra, ajo ka nalë edhe keshis. Unë menova, A? menova që e hapim dritaren me shiqu, a mos po vjen, a po shihet diku? Je, çfarë torti? Tash a keni, a dëni mësafir? Vallaj ma shumë kesh për qipsa. Merr një iPhone atë hajde rri. Pasha zoti, po, Mirë. edhe një kritikë e kam na. A, urdhno, Se s'u çfarë mame. kritike? E kam një kritikë. Televizionet tona, do spota na im, do spota në 12 ditës, fëmija qut, Po? fëmija qut, u qut, a vjen? A, A shef fëmija, çka? taj ku me mësu, qysh mëre çka? Po? Sa të shtë në mod, kështu edhe kështu. A këto dyja, a? Po. Qysh, selfie për para dhe selfie për masa? Po, vallaj, po i pasha zotin, ma mirë ta bë kallashi selfie mrapa, se unë qështu. Po të kallë drejt, pas pjesë e këtoj. Mirë. Në i farë thonje, a na ke Po, sjell një diçka interesante? Po, një thonje popullore e Gjermanisë, në kam Gjermanisë thet, inshallah s'na kthejnë se s'kem ku kthehemi. Jo, Sofi, jo. A? Jo, kemi, si s'kemi ku kthehemi, kthehemi te njerëzit tanë, në Po. shtëpitë tona, në familjet tona, në atdheun ton, në vendin ton. Qysh e po dhe jes pa hahet? A? Dhe jes pa hahet. A s'po hahet, a? Jo. Mirë. Para se me shku, a ki ku kthehesh ti? Jo, unë e kam ku kthehna, në Kosovën atdheun ta me du edhe i funit me dal, unë e që të kam me najt, tok ma pjellore s'ka. Po najt a ditë me Gjerman, qa hjekum, thana do të me vadit kep. Thash, kush kepen? Po na kepen qështu e gjujna mas njove del, në tokë tonë. Pasha zotin, po. Po qështu? Po, Mirë. Po, po, A ta ftojmë një artist para se me shku te Salihi, mos e ka harru Salihi një O, sen. pasha zoti që tri ditë të më thonë iri klopa, klopa, kur pe këqyri sot i kish para të lega dina. A? Ja, për një me atë çaj bëva çau po si sen. Ua, bëdo, shtar bja bra, pas petina qa kërë me hi. Shtar bja në mashtanin, valla. E, qa? Qa? Ha? Po, qa? Da, jo, na drejt. Mirë dita. Që prof thoj pe sallës mirë dita, hajde që të na mirë dita që më la thua atje. Që E meri dita! E shtë e, e, unë, unë. Dam të Unë më të shullu, unë, unë gjëf treja lu, unë. Unë se përshkruj orën. Ua, prof, ora, ora nuk shkruhet, ora këqyret, ose ose vizatohet në duar. Dresh, mu ta hu vitin unë e s'ka kush të ta gjonë ma. Ani farë A viti kitë ri gjorë? vjen, viti ri vjen. A jeni koncentrohesh, a keni mësu? A vazhdojmë pyetja ju? Po ka dalë edhe pak A jeni pregatit? Pa mëra që sha, sa pushime e Ti këna halo që ashtu, e? Me romje të lirë, e, graja, graja, pëlqit. Ma misione se si këta. Unë e mërë. A profesor, për herë që ja kanë rrit, e zholla ja shini Ku hojë. të shepër dresh pyeti po. Që të, E, rrëgët, e, mërë, haj fashës të. me gëzime. Me të kalzu drejtën grevë, jëm konti që tash për për vikend do mësu, në thash këtë Që shtëpia. pallish edhe ju interesant. Unë e një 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 shaktamin, sa të punu kurrë dhe kurrë nuk qëtë grev, jo, e pore, pore, veç kishe që me rase, me rase, me. Qëtësi, bre, qëtësi, hajde. Ku po shkojmë? Kush për ne të regën për juve qëtësi, bre, desh? Aha, aha. Kur u shpall pavarësia e Republikës së Kosovës? Aha, aha. Çi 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 ka dale, merrni vjetën më të mirë. Kur u shpall pavarësia e Republikës së Kosovës? Që kjo, kjo. Hajde urdhë, urdhë. Me 17 Hë? shkurt, në 2008-ën, e kanë shpall Kosovën. Pa vlefshme. Çi çi. Ka profesor, me vetë më bojnë. Profesor, pavarësia e Kosovës, O ti, o shpall, Jo, jo. O letrim, o letrim, o letrim, qëtësi. Numër 3, numër A jashtë. O, Kosovë. Mirë. Masi e diti kesh gjën Jusha. Kosova e shpalli pavarësinë me 17 shkurt 2008. Pa. A mund ta tregoni në pika të shkurta se ç- kush e njofti i pari i Republikën e Kosovës? Më të Mustafa. E, konkretisht. Që të mës e pora, e pora ka një Zahidja. Ata, ku më A jeni më normal, a jeni të ditë bashkë, a jeni të thojni të ditë. Ti për nerva tua qysh më në Ej, motrat më fal, Mustafa? më fal shoqe, pse s'pi rrun bre të gishta? O, profesor, nëse këta s'u kanë Pse me shamëj, Sofi? Na jem qëre, e, se, se, abdin, e, tash është sa, sa ma shumë me shoha, për disa ne, veç e mush normën. A dhe, po dhe ti po shan. Po normal, bile, po normal që shoha, se du të me mush normën, bile tu ta fërqit e misen që nuk po thirr me shoh, se ti qysh edhe po shfryhna edhe s'e di. Qysh? Op, U, u, Ha? u, u, Sofi. Ha? Qka është ky bark? Bicikëll, po t'ja peshe bark, sa ti bark. A më ke befasu që tash e pash. Ja më s'befason hiq, prom hiq ma lart, po, për minatit blerandit, bile i kam binesh, një blerand edhe një asi stalea, që kam najtë tjetri? Stavilez. Një stavilez, dy kam. E, shefi, aj, po na kallzon neve, vele, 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 vele. Jo, e pse për inati? A? Pse për inati, Tina? Ja, ti beja, po bëj hajgare, për çfarë inati, po heq, pëse veç atin fure me të bona em, se jo, vallahi mire ka pos fakt, po ju kallzoj mire ka pos, kam, ja, veç hajgare, po. A s'kia? Po çka është kjo? E pa hajgare, bicikëll dhe çfarë A, a na mashtrove, a? Po, dhe, ja, po, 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 bëj, po, bëj, po, Jo, bëj- po thash. A, po bëj hajgare, e gjuva, po, po bëj hajgare ngam. Thash mos e ke mush barkun. Jo, ja, ona em, Ona. mirë ka thonë djali pa kanë marrë për keq. Ha. Me 300 euro unë s'po më i mush internetin në shtëpi telefonin e pe mush barkun. Rrimër e poshtë familjen. Që, Mirë, a ma shumë pi han foret e analistëve, a, a millin e devollëve? o vallahi, unë pi haj dyja se na gjithë i hajmë dyja, ti kena hëngër hënë dën. A të gjithë e ke hëngër, Po a? gjithë i kena hëngër hënë dën. A po? U, po sha zoti, po, qysh ka orë mëre kje ko, sa ma shumë e sha, ma në trend. Qot Ismail Kadare, qot Recep Qosh, sa mytin të shkruhet të fol fjalë të mëshme, del kallashi me një shpok, I qetë për toke. Kur popull ma interesant që na s'ka. E, p- e, Popull interesant. Po, unë, ti e din që unë kam dëshirë ta lavdoj popullin tim se e meriton. mirë. Populli lavdishëm me të gjitha. Ë, duhet kemi kujdes për fenomenet që ndodhin, moj Sofi. kemi Ë, kujdes? për shembull, dora që jep, gjithmonë nuk kanë mbi dorën që merr. Është e vërtetë edhe dora që merr kur nuk shihet sa je vjedh, a din e ka kështu. A, po, a? Është e vërtetë shumë. Qere na jem çfarë po them. Bile e zonë. Po e nxojnë ham, po çfarë Ku? nxon ti? Në xhep të huj. Në xhep të huj. A di dora që merr e nxojnë në xhep të huj. Po. Po të kallzoj na jem, këtu në Kosovë, krejt senet kanë me ndryshu, kanë me ndryshu. A po? Se veç 7 vjet, këse va kanë e vogël, që shta që ka që, ke rritet kur ti bën 20 vjet, a di sa mirë kam më bë këtë. Optimiste, Ke a? kam i pas çika se ka çorrel si ai Adelina për shembull. A po, Po, a? se kam ndryshu. Mirë. Vesh një sen s'ka me ndryshu në Kosovë kurrë. Çka s'ka me ndryshu? A di kur të nalet rryma? Po? Gjithë e qelën perdën me këqyra, a ju ka nalë edhe kejshisë. Unë menova, A? menova që e hapim dritaren me shiqu, a mos po vjen, a po shihet diku? Je, je, çfarë torti. Tash a keni, a dëni mësafir? Vallaj ma shumë kesh për qipsa. Merr një iPhone atë hajde rri. Pasha zoti, po, Mirë. edhe një kritikë e kam na. A, urdhno, Se s'e çfarë marrë. kritike? E kam një kritikë. Televizionet tona, do spota na em, do spota në 12 ditës, fëmija qut, Po? fëmija qut, u qut, a vjen? A, A shef fëmija, çka? ta e ku me mësu, qysh mëre çka? Po? Sa do shtë në mod, kështu edhe kështu. A këto dyja, a? Po. Qysh, selfie për para dhe selfie për masa? Po, vallaj, po i pasha zotin, ma mirë ta bë kallashi selfie mrapa, se unë qështu. Po ta dhe drejt, pas pjesë e këtoj. Mirë. A, në i farë thonje, a na ke Po, sjell një diçka thon- interesante? a- Po, një thonje popullore e, e Gjermanisë, në kam Gjermanisë thet, ishallah s'na kthejnë se s'kem ku kthehemi. Jo, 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 Sofi, jo, jo. A? Jo, kemi, si s'kemi ku kthehemi, kthehemi te njerëzit tanë, në Po. shtëpitë tona, në familjet tona, në atdheun tonë.